Hajde. T'hapja dhe xhamën tjetër. Qëre të rakta të lutë futbol. A, o, Atë vit ta bëj gol. Paska. Shpejt! Po më e që që, e, mos, që që, o djalë! Po më e e nga të? Që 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 që. Harroj që është. Laj vjena, që ta jap gol, orë bone. Hajde. Hajde. Ke venë futbolisti. Si! Pa çfarë si me hënë kjara tu? Bra, Kevin! A, një gol Ditën tjetër apet, mbroj mirë. Okej, vjen shyqyr që e jep e gol. Ai, ja, ja, ja. Ua, na kish bo, a? Se pa më me... Kush edhe njerë? Stadioni kryesor, se kjo është stadioni në Dems. Okej, s'mujna me shku, veç faleminderit. Trakla stadioni kryesor është këtu lart. Aha. Po, s'po shkojmë. Do më thonë ky Kevin Po kthehemi në pjesë tjetër të qytetit. Mirë ke. Kjo, po, kjo për stërvitje, po, shumë i mirë, pra no ai tjetër është edhe ai. Po, s'ka investuar është. Natural. Okej. A, po, bukur shumë. Ke vend qytete tjera si e shku që është mja u pas stadiumet e këto. Pse sy si Ronaldo, pse jo si Messi? Aj. Vë mirë ta boni. Qëre, Messi është futbolisti ma i mirë në botë. Po, mentaliteti. A dhe pse po Çka nëse, për shembull, unë me pas talent në gazetari ose në aktrim, me konë si Messi. Pos në mentalitetin e Ronaldos. Ma mirë mos me të një publiku heq. Ma mirë se veç i nati ta këshin. Po pse ta thash punën e Messi se unë jam kryetari i klubit futbollit Keko, atë ku kem, e atë punoj bashkë me Valdetin. Ke bo kështu edhe merr pak i noti po të kallzoj. Ja, jo, falë Messi, po mentaliteti, vetëm mentaliteti dallon. Me gjëre, unë është e bëj apet gol e bëj Messi, veç ti mos u bë nervoz.